Takimi ndërkombëtar i orkestrave frymore ka qelur edicionin e 4 të tij në Shkodër, duke sjell një atmosferë festive në rrugët e qytetit. Në tre sheshe të ndryshme, tre nga orkestrat pjesëmarrëse kanë performuar për kënaqësinë e qytetarëve shkodran. Shkodra, Durrësi dhe Salento i Italisë kanë përcjell muzikë në rrugët e Shkodrës në ditën e parë të eventit dyditor. Një event i përvitshëm që largon kufit përmes muzikës, kështu e cilëson takimin ndërkombëtar të orkestrave frymore në Shkodër, drejtuesi i Qendrës Kulturore Pjetër Gaci, Dritan Mlika. Jemi në edicionin e 4 të takimit ndërkombëtar të bandave frymore, i cili tashmë gradualisht po kthehet në një traditë dhe një aktivitet të qëndrueshëm të qytetit tonë. Është një aktivitet mjaft i bukur, i cili pritet me shumë kënaqësi nga bandat të ndryshme, si nga vendi, ashtu edhe nga jashtë. Këtë vit kemi një surprizë të bukur, pasi kemi bandën e Salernos Itali, e cila ka disa instrumentistë dhe solistë të cilët luajnë edhe në operën e Napolit, pra ka disa muzikantët të cilët ka një karrierë brillante dhe janë shumë të njohur në aspektin e muzikës serioze. Gjashtë orkestra frymore nga Shqipëria, rajoni ynë dhe Italia performojnë në Shkodër në kuadër të këtij eventi, i cili nga viti në vit po merr përmasa akoma më të gjëra.